Si shumë gjëra që kanë ndryshuar në stilin e jetesës tonë të përditshme, ashtu dhe ndeshe sportive dhe kompeticionet të ndryshme janë anulluar shkaku i COVID-19. Edhe kompeticionet në Taekwondo kanë pësuar të njëjtin fat. Në këto ditë, masave të izolimit, ekipiteve të utës duke respektuar masat e duhëra ishte në ambientet ku mbanu shtrimet e këti sporti, ku në distancën e duhur zhvilluan një intervjis me trajnerin Zotrifi Kredushku, njëri jutë meritor të sukseseve të shumta dhe medaljeve që i ka sielur qëtetit tonë. Cila është rutina juaj këto ditë në izolim dhe a keni ndonjë regjim ushqimor dhe të ushtrimeve për nxënësit e tuaj? Përshëndetje, faleminderit për vizitën. Atë sa i përket rutinës, ashtu siç e dimi, e gjithë bota po kalon në një në një situatë jo të volitshme. Edhe ne si qytetarë të këtij vendi jemi të detyruar të zbatojmë rregullat të cilat na janë urdhëruar nga qeveria jonë e Malit të Zi. Saj përket rutines, rutine është zakonshme, do të thotë jemi në izolim, përveç atyre rastëve të cilët kemi nevoj që i qëkojmë në vërshërbime apo diçka tjetër t'i krymë për familjarët tanë. Saj përket e, regjimit të ushqimit, unë e paka shumë nuk se kanë diku diçka të ushqimi, thuj me të njëjtën me të njëjten intensitet jam të ushqyrit, ndërsa sa i përket nxënësve të mi, normal që kam kontakte thuj se për ditë me të dhe ju kam tërheq shumë vërejtën që të kenë kujdes, që të kenë shumë kujdes sa përket ushqimit. Sa orë në ditë ushtrojnë tani në këtë gjendje nxënësit tuaj? Atëherë, nxënësit e mi janë ashtu siç i kam pas ndar në katër grupe. Do thotë më shumë ditë jemi duhet marr me grupin e parë dhe me grupin e dytë do të të nëzënësit e grupës parë ushtrojnë qëtë ditë nga një orë përvesh të djeles, dërsa nëzënësit e grupës dytë do të thotë trihen njavë, trihen njavë do të thotë njësej po, po ashtu një orë. Me rekomendimet tona do të thotë ato stërvisin me disa ushtrimet e cilet e, i, kemi, i kemi të gaxme edhe nga Federata Evropiane e taj kondosë, po ashtu asaj botrori, kemi rekomendu që ti ndjekin ato ushtrimë dhe gjdo ditë do të thot Federata Evropiane banë seansa stërvitore me, me garusit kvalitativ që sa do pak do të të ofrojnë të ofrojnë të ofrojnë antarëve të sportistëve të cilët merren me sportin e taekwondo sa do pak të ofrojnë që edhe ato të jenë në një, me një tempo në hap në hap me të gjithë garrosit të cilët në këto në këtë periudhë në këtë kohë do të thotë janë pak a shumë të izolumën dhe kushtet nuk janë të volitshme. Ne edhe nga klubi i kemi propozuar i kemi ju kemi dhënë edhe disa fokusera të shumica shumica, ta them shumica të e garuzve sportistëve janë afrë me njëri tjetrin, dhe kështu që i kemi popuz, i kemi propozu që në të, këtë seansën të të së tërvitore të zhvillojnë së bashkët. Këndërsa tjerë të cilët janë veçmës, do thot në për kushisht të thot shtë në shtëpia, do thot në aborin në shtëpia, sa po në dhomë, me ndihme në vlajt, apo babajt, apo kutatio në shtu që, e, deri me tani jam shumë i knashur me, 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 me punën e tyre. Cile është mënyra e juaj e komunikimit me ekipin? Mënyra e zakonshme tani ashtu si që ka fillu Ministria e Ministria e, e Arsimit dhe të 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 përmjet kurseve online apo në përmjet mësimit online. Edhe ne paka shumë jemi angazhu dhe të të me, me aplikacionin e Viberit, Whatsappit, me aplikacionin e kësaj e YouTube-ës dhe në përmet, në përmet këtyre aplikacioneve i realizojmë dhe qëllimet tona. A ka pasun ndë një kompetencion të organizumën që është ndërprej tani me rastin e COVID-19? Si që dini, dhe të thotë të gjitha kompeticionet janë ndërprej, kompeticiona ka pas shumë, dhe të thotë kanë qenë kampionati Evropian, të cilë kemi, kemi qenë duke u pregadi që të marrin pjesë, kampionati Evropian për klube, dhe fati jonë ka qenë i mirë se ka qenë afrë në shtetin e Kroacisë, në Poreq, dhe dikun 12 garus kemi, kemi pas në plan, plan që të marrin pjesë, Ka pasë dhe turnire tjera të cilët të gjitho janë anullu dhe përveç që janë anullu të thot edhe ende nuk ishtë caktu dhe një datë se kur të të bahet. Ajo që ka ishtë një eri për ne dhe thot për sportin e taj këndos, më ndoj që ishte vetëm mja federatë në botë, ku federata evropiane në bashkëpunim e federatën botërore të taj këndos, të qëjmë të është për këtë raste të cila ka ndollë, do të provojnë dhe do të organizojnë kampionatin evropian online për herë parë dhe ne do jemi pjesë e këti kampionati, do shovim se si, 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 si do shkojtë dhe të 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 kjoj kampionat, do të të në këto loj kushte, ku në përmjet të inqizime, në përmjet kamerave do të bëhet inqizimi, do të të kampionatë europian për disiplinin e formave, do të të kuptohe se në disiplinin e ndeshjeve nuk ka mosi, dhe kjo, kjo, do, kjo do bëhet me, me 4 maj dhe me 10 maj. Kështu që edhe ne si klub, do të thotë, nuk e ditë të shtamën dikun me 8 garus, do shtë të do marrin pjesë, inqizimet pa tjetë do t'im bajmë në, në salën tonë dhe do t'konkurojmë në kjo të kampionet e Europian online dhe cilë do t'bahet në, në mujën maj me 4 dërim e djetë për gjithë rejonin e Europës. Cilë është gjëja e re ose dhe më e dishme që keni pruvua në këto ditë të izolimit? Pa tani gjëja me re, gjëja me re paka shumë kemi ma te për komunike me familjarët, <laughs> jemi njoftu me, me, me babën e menanin pak ma te, <laughs> Kështu që në përgjithësi do të thotë unë jam kyç, jam kyç do të thotë që të përgatis disa plan programe të cilat do të na presim, shpresojmë për Zotin që kjo situatë kaloj sa më shpejt dhe kam hyrë të punoj disa plan programe që ti kem ti kem sa më lehtë pastaj kur kur vin koha në, për vazhdimin e seanseve stërvitore, po ashtu jam edhe në përpilimin e libri tim, apo e, kjo e, monografia klubi Taekwondo Sulqini, e, jam ka përfundimi mirë po ende i kam edhe disa rishërtimit që ti shikoj të shovë dhe mendoj që së shpejti do të dalin edhe monografia klubi Taekwondo Sulqini. Gjatë këtyre 15 viteve Taekwondo. Cili është gjëja e parë që do bëni pasi që kjo gjendje të kaloj? Gjëja e parë, gjëja e parë që do të bëjmë pa kësaj gjendje do të shkojmë te mjeku për e... të marrë analizat e gjakut, ta shohim se sa është niveli i sheqerit e ndyrave, përgjithsi. Gjëja e parë, ç'është e parë Shpresojmë që të kalojmë sa ma përpare, gjaja parë do të thotë ne do t'i kthehemi në normalitetit, do të vjojmë dhe të thotë me, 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 me mësimin në shkolla t'i ku jam si profesor dhe me njëherë dhe të bëjmë edhe hapjën e, e klubit dhe me njëherë do të startojmë me, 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 me stërvitet e para dhe sa ma parë pregaditena për kompeticionit e radhes. Kenin do një këshil apo dhe ndo një motivim për qytetarët? Eh, Sa për këtë këshilove tani në këtë rast, onë si trener dhe eh, të të përveç asaj asa që kanë autoritetet dhe të të cilët qeveria i ka japë që të që qëndrojnë shpje dhe ti respektojnë këtë masa, onë si trener dhe të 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 këshilë, si kshil, këshilë ime dhe që gjen kuot të gjenë kohë të lezojnë pak më tepër, të, të shuizojnë këtë kohë që të lezojnë pak më tepër për profileve të ndryshme, pa më vërsi se qka, të kenë kujdes do të thotë në ushqim se vërtet do të thotë njeriu kur është në një izolim dhe nuk ka çka të bëjë me një herë shkon duke hap rafte se shikojnë na ka diçka. Kështu që mundohen të jenë sa më optimist dhe sa më pozitiv dhe në mënyrë në mënyrë që kjo situatë i kaloj në mënyrën sa më pozitive dhe do të thotë ju japin edhe këshilla dhe atyre të cilët janë ndoshta më të vëgjël që të jenë sa më sa më sa më të hapur të ta pranojnë këtë situatë në mënyrën më më gjerë e mundshme. Unë uroj që qëndroni me shëndet dhe ju uroj suksese në të ardhmen dhe shpresoj të kaloj sa më parë kjo gjendje. Faleminderit gjithashtu edhe unë ju uroj që sa më parë të kalojmë kjo gjendje.